Njanit i vinë do musafir, ishin konë do të ri e do ma të vjetër, po kur hinë n'odë, u ngjën pak si çaprashit. Do të ri dolën atje në ballë të oxhakut, një plak atje në fund qerge. Edhe i zoti shpis, ju tha marhaba aty edhe po vetet me ta e dikur ja nisi me pjek kafe. Po tash djali i tij ju afru, tha babë, tha cilit m'ja çu kafen mas pari, se do jen ungj atje ma të ri n'ballë të oxhakut, tha kohës, babë, kohës, jo oxhakut. Djali e kuptoi edhe ja çoi kafen mas pari plakut. E përpara ka pas ren n'odë burrave. Secili e ka ditë ku e ka venin m'u ungjë. E tash vlla ungjen qysh t'jau don qefi. Kush po të vet?